Çfarë do flasim? Për kë do flasim? Ha, për kë? Për kë do flasim? Do flasim për ata. Kush e fiton? Kush e fiton? Unë? Ai që e fiton, a do jetë për ne apo do jetë për ata, apo për vete? Edi Rama ka marrë punë. Për çfarë? Gjithmonë vetë politik do flasim, ne e kam fjalën për Big Brotherin, se është finale me datë 19. Ah, po Big Brother, nuk Po. e di, nuk e di valla, s'e di. Është Laerti, Rozana, Gjesti dhe ajo Egli. Nuk e di valla. Si ke ndjek fare? Ja, se kam ndjek. Më duket se s'do ta pranosh këtu para kamerës. Faleminderit, gjithë Po në mirë. politik, pse Edi Rama? Pse mendojnë se Edi Po, Rama? ai po Ka tre punon. mandate që. Ai po punon mirë, nuk Çfarë po punon konkretisht? Na thuj tre gjëra, nuk po të lë shumë, tre gjëra na thuj. Ndërtimin, qetësinë. Këto janë problemet kryesore. Tjetër, pensionin ju si pensionist jeni kënaqur me pensionin? Po ja, avash avash do të bëhen gjitha. Nuk bëhen gjitha kështu me shkop magjike. Ka thënë dhe vetë ai. Tre mandate shkop magjik s'po i nizet akoma ditë. Po, Si vjen. A jemi mirë këtu ku jemi me ekonominë, me gjërat? Ja, më mirë se jemi ne pensionistë jemi ne. Po. Po mirë është ai domethënë. Rëndësi ka të jetë ai mirë se ne Po. Mos ke ngel pisk ti. Pisk, po, jo vetëm unë, po të E gjithë pisk. dihet kush e fiton. Kush e fiton? Edi Rama. Po, jo më jo, Gjesti, kjo Laerti apo Hik mër me gjithë ata se s'me me sërrogato. U dhe se që the. Që më duhet mu dhe. Surrogato nga këto, këto Big Brother këto të politikës apo. I mundin gjithë. Apo mirë, po çfarë, surrogato, s'më me surrogato. Big Brotheri, a ferma VIP, Ha? a leshim dyll ku pasim pyll. A po Edi Rama me Berishën me këto për shembull? Edi Rama e fito. E fiton Edi Rama, ha? E fito. Çka ka bërë më? Ka Që ka bojë? Nuk ka vra njerëz me dur në xhep, më rrugë. Po pse më drejton mu kështu me kokë më burr, ha? Po se kush e fiton sipas jush? Se nuk s'ta jap. Kush e fiton më? Ha? Se ke fare, nuk e ashtu fare. As ta menosh që thush për shembull, ore, po i ta menoj herë. Jo, ha? Se di. Fare nuk mirë, ik bra, ik. Ha. Një pyetje? Kush e fiton më? Qarë më vëlla? Partizani, apo di. Po, na të lëm sa që e ke, që e ka dora Partizani juaj, që e fiton. ka dora juaj. Partizani. Partizani fiton. Jo, më e kishën për Big Brother ne, se Po ku i shafun ata më Nuk ishe çonë. fare? Po ku ishe Po si shef ka mundësi ata, mos janë vëlla? miliona njerëz që dalin aty, numra, shifra, miliona Po qa? që i shohin. Po qa me pa? pyes Ato këtu. që kena bërë në gjithë jetës, si që? Ha, e pra, ato që kemi bërë fshehësi, Edhe ha, ti po shoh ke këta. Po pse ka dalë kaq 60 kaq vjet hapur? mbrapa, qa? Kaq hapur, pse kanë dalë kaq hapur? Kush pse kanë dalë kaq këta? Këto, e. E di si o punë që ne shqiptarët jemi si vojnë lakna. A, që hapërdahen. E, ne i brim dume pas. Po te politika, te politika. Se këto dyja kanë ngele, o Big Brother, këto show që vajnë lakra apo këto të partisë. Du të them këtë nuk më intereson fare as politika, se nuk jetoj këtu. Po i po bën thirrje në diasporë, më edhe jashtë ju do Po, ja, votoni nga diaspora, nga jashtë ku jeni? Atëre, për mu më mirë ti thot diasporë, valla, se kush ato qa bëth për këtë armë. E pisku, e pisku. Mirë se erdhe. Përshëndes. Mirë, pra, Jeni mirë. Ta ka ndalu Edi Rama të folë. Ë? Ta ka ndalu Edi Rama. Ta ka ndalu. Që ke shit domethënë edhe ti. Kush e fiton sipas jush? Ka, çfarë? Atë që është në të mirën tonë, për ne që do të na gëzojnë, do të na bëjë të lumtur, do të na buzëqeshi jeta. Nuk e kuptoj edhe një herë. Asnjëherë. Kush do fitoj për atë çfarë fitim? Po nëse ai fiton, Kush më? Ne do të jemi të lumtur. Po kush? Për politikën nuk flasim. Ç'i politikën? A është fushata, është hap fushata me 11 maj ka zgjedhje. Ha? Çka? Pse? Nuk gëzohesh ti? Pse? Ja. Po ke shumë njerëz që shohin nëpër televizione që dalin, bërhorasin, bërtasin. Ata drejt xhaxhin cigare do këtu. Ja le. Hajde drejt cigare. Dëgjoj këtu. E para që duhet bëjmë ne është që duhet krijojmë shtetin njerë. S'është kriju shteti akoma? Madje ne e kemi kaluar të tjerë, kemi krijuar shtet demokratik. Po jo mua këtë, se unë, shiko, kur ti E, si që e kemi, Se ha? xhaxhi e, Po kuptoj. pëlqen. Po Tani. pëlqen. Ti vazhdo të rridhe, po për mua të drejtë është mirë, po pastaj, se avash avash, punët e mira bëhen avash avash. Çka më dhe, ka Po dëgjuar ti? Të bëhet shteti Sa një herë. boletini, Ha. urdha. Shiko edhe dy kobure, urdha. E, mirë, mirë, më thoshë doja një me dredhme, po ma e ka dhe një për ata tjerë, për dredhme e ka për vete. Ke më thënë, ja. Po djem, e. Jo, jo, mbaj syzet se do më thonë edhe mua pastaj pse A, si heq pa. edhe ky syzet. Unë si heq ndonjëherë syzet, kështu që mbaj edhe ti që mos duket mungesë respekti, si Tani, rob çu e marrin. ja, ja, ja. Më thuj dy gjëra që të na hapësh sytë, se është edhe pak kjo koha kështu si e zymtë, siç jemi dhe ne në atë përditshmërinë tonë me gjërat që po ndodhin, apo do ta shohim ndryshe, me pozitivitet. E me pozitivitet. Patjetër, se ndryshe Po mirë dhe ne. U bën shumë parti edhe Bravo. Po më duket se edhe ky po krijon shumë parti, po po luan një model tjetër të asaj se ç'ka qenë vetëm një parti. Thjesht po fut to, po veç njëra po funksionon domethënë. Ore, çfarë po tele, duket, çfarë po televizioni? duket sikur këta Jo, janë le, shërbim po, të po, po, as- Jo mua këto, le. Okej. Tani, apo. Ne jemi kanali Pisk. Pisk. Që e keni punën pisk, ë? Bravo. A, bravo. Ja, puna pisk pra, siç është. Ne bëjmë akoma pisk. Po mirë, tek ai kanali juaj, sikur të jemi ftuar unë nga ana juaj. Patjetër. Mm? Me kënaqësi. Gjithmonë ky kanal sado që është puna pisk dhe i bën punët më pisk për gjithë ata që kuptojnë ndryshe si ju, është gjithmonë i hapur. Unë ju falenderoj që do më prisni, po kur do më prisni mua? Kur të doni, po do themi aty gjëra për këtë që po ndodh sot apo jo? Apo do ta do ta dredhim një aty Po lajm. çfarë po ndodh më shpirt? Si s'po ndodh më gjithë ajo, gjithë ajo e keni parasysh te filmin koncerti 1936? E, A heng gjitha ne po lulëzojnë gjërat, madje edhe pranvera ka ardhur që në janar tek ne. Kemi kalu nga pranvera në pranverë, s'ka pas Tani- dimër fare. Tani ka Nga gjithë bota po vijnë Ne, miliona qartë, njerëz. qartë. Na po si janë. Mm. Tani ka 35 vjet që këtu mungon pranvera. Inshallah na vjen. Edhe atje te pisku më prisni. Kush mendoni se e fiton? Kush? E ka fitu mër burrë, e ka fitu populli. Populli. Populli e ka fituar. Po, Po. seriozisht e ke. Mund të jetë shumë mirë, mund të jetë shumë i keq, populli e ka fituar edhe një herë. Populli ka ky. hongër gjithmonë. Po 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 ku kush janë? Po populli më ka. Po, hongër. populli janë. Sa Ja, sa shqiptarë ke jashtë më që po, po po, bëhet gjithë kjo propaganda për po, me votuar diaspora. Po si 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 të prishish? Po bën thirrje të gjithë Po si më të partitë prishish, politike të mëdha, prishish po bën fam, thirrje që të të kthehen prishish, shqiptarët në Shqipëri. të prishish fabrikat, të prishish ndërmarrjet. Po i pa të ke prishi gjitha. Po çfarë s'ka prish më Po, gjithë, ku po të ky shkoj? tjetër s'ka prish asgjë gjë. Asnjë gjë s'ka Po ky prish. prishi shqiptarët, mi largoi gjithë ka prish. Ki ka rregulluar shqiptarët, ki ka. E di sa, e di sa, e di sa arkitekt është ky, e di sa arkitekt është ky. Pseudo demokratët, gjithë Ky ato të që- pikturon, ky të pikturon kam, kam pikturon ky. Kush? Ne ke ky Berisha? piktura, po, jo Berisha, Berisha. Ky Rama. Ana, Po ana, ka që ka- ana, ana, ka- ana, ka ana, shumë ana. besim keni ky Ana, ky ana, tre ana, ana. mandate, me akoma Jo, s'ka- jo, ma- se ka ky- gjetë akoma Ky ka shkopin magjike. ky ky ka vrarë tropoes, ka vrarë Azem, Astar Azem, Kalem. Ky e vrau Azemin. Po kush e vra? Vrava unë. Berisha ka vrarë. Edhe një fjalë të tham unë ty. Ah, vrava. Unë jam familje dëshmori, edhe salat do të gjej vrim ku të futet. Po ku- Edhe këtë jam familje dëshmori, ta them Po emrin. më se nge. Po jam familje dëshmori pra thash. Po kur dënohej? E ku do Sala do haj plumin kaq. Po kur do haj punë? Do po kemi ka po. Tani me Qemali si ke. Jo, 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 nuk e vras atë, se të vras. Bën bën më shumë fishek se saj. Tako, hajt, hajt. E po kështu takohen shokët. Edhe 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 zerim televizor to. Do ta nxjerrim, Një po. rrugash, një ma- një maskara. Po pse kështu takohen shokët mas 30 vitesh, domethënë kjo kjo është ajo, ai takimi kanë 30 vjet pa u takuar, foli më shumë për Berishën se sa për shokun e tij që kishte 30 vjet pa e parë, domethënë. Ça bëhet shumë?